Përndarja e karburantit me çmim 3 herë më të ulët për fermerët fillon shumë shpejt dhe drejtori i ri i DKR-s ka lidhur kontratën me të gjitha pikat e karburanteve. U shpreh ministri buqësisë Jemin Gjana gjatë inaugurimit të një sere në zonën e Budllës. 6.000 fermerë në shkallë vendin kanë paraqitur aplikimet në njësitë e pushtetit vendor. Gjana u shpreh se shpërndarja me karburant u pengua nga ish-drejtori Agim Rapaj dhe se regjistrimi i fermerëve dhe shpërndarja e tij ka filluar nga e para. Fermerët do të shkojnë të blejnë në njësitë e pushtetit vendor me 40 lek talonat dhe pastaj këto talonat do të përdoren nga njerëzit e mekanikës për të furnizuar në këto pika. Dhe unë mendoj që është një mbështetje sepse është një çmim 3 herë më i ulët sa çmimi i tregut, çmimi me të cilin furnizohen fermerët. Kjo mbështetje me karburantin për fermerin dhe indirekt për mekanizatorin duhet të shkojë drejt uljes të çmimeve të punimeve mekanik për të gjithë fermerët. Naftësillësi Armo do të furnizoj të gjitha pikat e karburanteve. Pikat ku fermerët do të furnizohen janë propozuar nga pushtetet lokale.